Dy gjykatës, skllevër, gjykatës, dy gjykatës të Gjykatës Kushtetuese, skllevër mjeranë të pushtetit, u deklaronin miqve të tyre se e kuptojmë që Edi Rama ka marrë fund, po përsëri na kërkojnë që me datën 18 të votojmë në favor të tij. Nuk kam asnjë lloj mëdyshje që ai nuk do heqë imunitet, sepse të parin imunitet që heq, do të detyrohet të heqë të dytin të vetin, dhe këtë ai nuk e bën. Nuk e bën. Atëherë, Intim Agasi, ta quajmë këtë mafioz në këtë mënyrë, për ta kuptuar njerëzit më mirë se ç'ka ndodhur. Pra, ky Intim Agasi ka vu aty 1000 euro dhe është ka dalë në dhjetor me 22 milion herë më shumë.